Atje, unë nuk e dija për këtë telegramin që hapin këto mesajë për asë në kam idejnë zë që bërë, për për dy ditë është në edhe në disa mesajë në Instagramin e vajzës, edhe në shkrytën që me fotët të juaj apo për talen edhe për bën video me imajin në juaj. Edhe, gota, më tha, edhe kemi dy ditë që jemi shumë sjupsuar edhe dhe thënë të drejtën, nuk e dim se si të sillemi. Sa vjeç është vajza jote? 16. Fotot që ju, persona që ju kanë shkruar në Instagram, ju kanë vënë në dispozicion fotot që janë dërguar në grupin Alp Kings? Një foto, po. Vetëm një foto. Kjo foto është e montuar, apo është një foto reale vajzës tënde? Në, jo, është foto e montuar, që vajza ka pas në TikTok ose në Instagram, por në TikTok ka bërë një TikTok, dhe ato e kanë modifikuar, dhe më thanë. Në ka shkujt edhe nuk i din që kushër, sa për i kërkoj vajza një shumë shpjegime, e nuk i ka të fyrë përgjishëm, dhe edhe ka blokuar. Shumë kesh, të më drejtë shumë kesh. Shumë kesh, sepse vajza është e vogël, edhe pse me rrjetet sociale e goca nuk e ka problem, se edhe është po fash me YouTube-in e me këto, nuk ka, ka bërë shumë intervjiste edhe në Shqipëri. Pra, nuk... Pra, po më thuaj që vajza jote është e famshme në rrjetet e saj sociale. Ashtë e njohë, shumë kesh, ka dy ditë që për zotin asë nuk ka hangër, asë nuk ka pi, që rrinë në thotë për pse, kush në ka po këtë gjona, asë vajza me vërte, është e vogël që është një vjeqë së për i bërë, kështu që nuk është e madhe që t'i kuptoj edhe të realizoj që janë fake edhe elime ka shqës më interesant. Po faktikisht edhe për mundësi për nuk është gjemë mirë, sepse të një të më qesin në fotot e vajzës kështu të talën dynjaja, njës të pashpirë të thuat këtyre, se nuk esë që të thush tjetër, me fotën e vajzës, me fëtyrën e vajzës, është shumë rëndë për zotin. Shumë rëndë për jo. Ka frikë vajza që këtë foto mund të kënë parë njërës që e njojnë atë? Në një që ka frikë, është ndrojtër se, pro, problemi është këtu se në Shqipëri nuk arrinë kuptojnë se çfarë është modifikimi një foto, se çfarë është i egzagjerojnë gjona, ti bujnë edhe ndoshta mendoj që përfitojnë edhe nga ky rast edhe të nxjerrin atë të ligurin atë të pashpirtin që kanë edhe të nxjerrin balt mbi ty. Po, çka, se e bëjnë ndonjë fëmijë, se një fëmijë tjetër mund vajza ime ne kemi shumë kontakt të mirë me njëra tjetrën, jemi shumë të lidhura me vajzat, po unë një fëmijë tjetër edhe mund ndoshta ka frikë edhe ndihet shumë keq nuk i dërgon prindrit. Këto po qenë në fëmit në vrasje, po qenë fëmit në depresionë, që nuk e di, nuk zdo të naruj.